E kuptoj. Dhe pikërisht me që ju e mbyllet kështu edhe këtë pjesë, un kam kënaqësi të kem Elda Hotin, një prej deputeteve që ka qenë në Strasburg, nga afër, kështu që po ja marr vet komentin sa i përket edhe protestës. Zonja Zhulali së bashku edhe me Skerdi Dhuren këtu në studio ishin duke diskutuar sa i përket edhe ngjarjeve të opozitës. Jemi duke komentuar sa i përket protestës tuaj. Elda, mund na tregosh pak më shumë sa i përket fakti që keni shkuar, çfarë ndodhi? Takuat, a i arritet objektivat tuaja? Tërë për shëndetje, faleminderit për ftesën. Ne ishim në një vizit të shkurtër në një fushat sensibilizimi, informimi të erë deputetve për situatën e rëndë ku ndodhet sot Shqipëria, informuam për situatën politike për në Shqipëri, për sulmin e vazhdueshëm ndaj opozitës nga ana e mazhorancës, për burgosjet politike, për ndikimin e krimit organizuar dhe korrupsionin galopant që pogëlon sot në Shqipëri. Takuam në përfundim të vizitës tonë dy ditore që kishim në Parlamentin Europian, takuam mbi 16 eurodeputet përfaqësues të 4 grupeve parlamentare më të mëdha në Parlamentin Europian. Sigurisht që ne bëm atje një rezume të situatës ku ndodhet sot Shqipëria, kishin informacion, Elda? Kishin informacion për situatën? Sepse Shqipëris... Po, dhe për shkak të zhvillimeve globale që kanë ndodhur, disa nuk ishin të informuar dhe sigurisht që shumë shqetësues të gjitha ato fakte që ne paraqitëm atje, Shqipëria si shembull çdo shtyllë që mban në kom një shtet demokratik dhe në një vend ku shkelet kushtetuta, vendimet e gjykatës kushtetuese nuk është as pak për një vend kandidat në Bashkimin Evropian, sigurisht ishin shumë të shqetësuar për këtë fakt. Paraqitem se si Edi Rama ka zëvendësuar shtetin ligjor me bandat dhe krimit, se si janë bandat dhe krimi organizuar që vendosin se kush do të jetë deputet, se kush do të jetë përfaqësues në institucione e tjera me radhë, janë bandat dhe krimi ata të cilët diktojnë votën e qytetarëve shqiptarë. Pra zgjedhjet e lira dhe të ndeshme janë një ndër pikat kyçe për antarësimin e Bashkimit Evropian. Dhe sigurisht që ne morëm mbështetjen e tyre. Çfarë ju thanë, Elda? Zgjedhjet e lira dhe të ndeshme. Që kur thua mbështetje, e ke fjalën që sigurisht në retorikën tuaj apo në diskutimin që keni patur thanë që sigurisht do ju mbështesim, apo do ketë dhe një aksion nga ana e tyre që e tregon mbështetjen pak më konkretisht? Sigurisht do ketë një aksion të tyre që e tregon mbështetjen konkretisht, që do jetë, për të mos dhënë detaje të tepërta, ai sa mundesh, do jetë një grup që do të merret specifikisht me këtë punë, sepse e thash që është një ndër pikat kyçe, zgjedhjet e lira dhe të ndershme për antarësimin e Bashkimin Evropian, garantuan se do të mbështesin Shqipërinë dhe pikërisht Partinë Demokratike në betejën tonë që ne kemi në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. E kuptoj. Treguam atyre se çfarë po ndodh, se si Edi Rama po përdor drejtësin, policin, gjithçka për të goditur opozitën. Ka vulosur shkallën më të lartë të sulmeve ndaj opozitës. Do shkoni prapë, si Elda, keni menduar edhe Po, sepse pash dhe disa nga pankartat tuaja për kishit bluzet Free Berisha, kishit pankartat për Ervin Saljanin, po ashtu kishit mesazhet e cilat je duke na i thënë. Elda, të lutem, nëse mund na thuash, keni menduar edhe protesta të tjera të kësaj natyre, sensibilizuese, informuese, simbolike, edhe në institucionet të tjera të Bashkimit Evropian? Ne do të kemi takimet e tjera që do të vazhdojnë, që do të jenë, ne nuk ndalojmë këtë fushat sensibilizuese me faktorin ndërkombëtar, sepse propaganda që Edi Rama ka bërë duke shitur interesat e qytetarëve shqiptarë për të paraqitur ndërkombëtarve si lider i madh global, dhe duke treguar një Shqipëri totalisht ndryshe, duke treguar që këtu kemi demokraci, por në fakt a mund të flasim për demokraci kur ne kemi liderin opozitës të burgosur politik? A mund flasim për demokraci kur ne kemi kolegun Ervin Saljani të burgosur për fjalën e lirë? Sepse Ervin Saljani as nuk ka krijuar inserator, as nuk është kryetari bandës 5D.
ai njëri i cili ka studiuar madje për drejtësi dhe besonte te drejtësia e këtij vendi, por pikrisht u burgos nga drejtësia e kapur penga Edi Rama për të goditur opozitën. A mund flasim për drejtësi kur rëmbehet ish presidenti, ish kryetari i kuvendit, ish kryeministri i Shqipërisë, kryetari i Partisë së Lirisë në mes të ditës sikur të ishte një bandit? Do kemi mundësi ta diskutojmë pak më vonë edhe për çdo shqiptar, jo vetëm për opozitën. Presim atëherë Elda me datë 29, me që ju keni thënë që si kundër përgjigje, po si reagim i gjitha këtyre akuzave që sa po ti përmende pak edhe më përpara, do jetë edhe protesta e datës së 29 tetorit. Unë të falenderoj si që gjete kohë, duke qenë se Elda është në për të shkuar diku nëse nuk gabohem dhe gjeti disa minuta kohë vetë për të na bashkuar për të ndarë disa nga opinionet dhe jemi pritur për të ndarë gjithashtu dhe herë të tjera në bisedat tona sa i përket edhe aksionit opozitar. Të përshëndes. Dali. Nejsi.